Hello, përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. E kam hapur këtë video në sot kështu spontanisht, nuk është se kisha në plan që të xhiroja, të bëja video për YouTube, por me qënë se unë po bëhesha gati, sa kam dalë nga dushi, edhe po mendoja, i thava flokët, dhe po mendoja t'i shtria pak, nuk është se kam shumë nevoj, por thash që të duken më të kuruar. Sot kemi vendosur që të dalim për të ngrënë një darkë, jemi organizuar me disa miqtë të rinj që i kemi këtu në Malt. Kështu që unë po bëhesha gati, jam edhe në punë fatkeqësisht, tani thjesht do bëj shumë pak make-up edhe po rregulloja flokët, edhe nuk do vishim që tani, sepse nuk është se mund të punoj e veshur siç do dal për darkë, kështu që unë tani do i marr rrobat me vete. Tani për në punë. Këtë e hekurosa, po nuk e di pse, po duket si e pa hekurosur prap. Nëse këtë bluzën edhe këto streqe do i vesh për punë tani dhe do bëj gjithashtu gati rrobat që do marr me vete. Make-up për tani në punë, pothuajse nuk kam bërë fare, thjesht kam më pak concealer këtu që mos më duken ato rrathët e zinj, edhe skincare normalisht kremin e diellit. Dhe doja t'ju tregoja pak se çfarë do marr me vete dhe mund të më jepni mendimin tuaj që duket bukur apo jo. Kam menduar që të vesh këtë, që kam hekurosur dhe e kam varur, prandaj po prapë është bërë pak kështu, nuk e di pse. Nëse mirë është, nuk është se duket keq, kjo ngjyra më super pëlqen, e kam shumë qef, edhe besoj që është i përshtatshëm për në darkë. Ktu tani kam marrë këtë çantën që kam qef ta marr për në darkë, se është e vogël, e zezë dhe përshtatet. Normalisht rrathët e mi që do i vendos për në darkë, nuk do i vendos që tani. Te kjo çanta tjetër e vogël do fus make-upet që do më duhen për më vonë, edhe do i fus gjithat e kjo. Qeska e kartonit kështu. Normalisht këtu kam bërë gati dhe gjërat e burrit, sepse nuk mund t'i bëj vetë kur vi nga puna. Nuk e di e bëni dhe ju këtë gjë.
marrë zërin, se sikur më është marrë pak zërin, ndoshta po më zë gripi, nuk e di. Po do jem ftohur me shumë mundësi, kjo periudha tani të gjithë njerëzit po smuren. Siç e shikoni, unë tani jam bërë gati. Thjesht kam veshur fustanin edhe kam kapur flokët. Tregoja që kam bler SPF në re për fytyrën, edhe më kishte mbaruar SPF-ja që kisha marrë që nga Shqipëria, edhe duhet blija patjetër një të re, sepse sidomos me këtë vap njëri nuk mund ta lëm asnjëherë lëkurën pa aplikuar SPF. Kam marrë këtë me 50+ normalisht, edhe u bë gati 4 ditë, mos gaboj që e kam bler, edhe më pëlqen shumë, nuk ka aromë fare. Nuk ka ngjyrë, edhe mjafton shumë pak edhe aplikohet shumë mirë. Është kështu. Është e bardhë, por siç e thash nuk është se të lë ngjyrë në lëkurë. Unë kam vendosur më përpara hidratuesin, edhe tani mjafton të vendos SPF-n. Nuk është se do bëj shumë make-up, se nuk është se kam shumë kohë para, po edhe nuk është se kam shumë nerva. Siç e pat, në mëngjes piva një kokër, edhe nuk është ilaç, po është multivitamin për imunitet, se kam 2-3 ditë pak a shumë që sërse po ndihem shumë mirë, jam pak e këputur, edhe më dëmin pak syt kur i kthej majtas djathtas, gjithashtu jam pak si e bllokuar, duket. Edhe temperaturë kisha 37, nuk është se e kisha shumë të lartë, po më rrinte konstante 37 për një kohë pak sa të gjatë, edhe po mendoja mos më ka zënë një virus, por që deri tani nuk është se kam ndonjë avancim. Jam kështu konstante, edhe shpresoj një, por që nga kondicioneri me shumë mundësi është kjo gjë. Meqense ndjeva këto shqetësimet e para, më fut pak frika mua, edhe prandaj mora këto multivitaminat për forcim imuniteti që të paktën ta kemi pak veten në kontroll. Do vendos shumë pak concealer këy nga Fit Me. Edhe i kam pak rrethët shumë të theksuar edhe nuk i duroj dot. Si e thash, më dhëmi shumë sytë edhe ndoshta prandaj. Sot ka kaluar një javë që nga vajtja e fundit e Zara, edhe po më thoshte një shoqja ime këtu që kam bërë akoma më shumë ulje, se herën e parë ju thashë nuk është se kishte ndonjë ulje shumë të madhe, kishte gjëra nga 15 euro, 20 euro, 25 euro, kurse këtë radhë më tha që kishte bërë gjëra nga 10 euro, 8 euro. Edhe thash, pse jo, të shkoj një xhiro, ta shikojmë çka bër Zara. Nuk është se më pëlqyen shumë radhën e parë, nuk besoj se do ketë marrë në një furnizim të ri, por të shikojmë një herë, meqense sot jam dhe pushim, tash do bëjmë një xhiro nga Zara prap. Isha bler edhe këtë kombinimin, është nga Essence, është ky lipstick mat edhe një laps i thjesht, ngjyra është shumë e bukur, më pëlqen, po nuk është se rrin dhaj shumë mirë në buzë. Ky thot këtu që është për 8 orë, por që nuk rri për 8 orë, maksimumi pas 2 orës fillon pak të thahet edhe duhet ta riaplikosh, por që më pëlqen ky se ka, nuk e din nëse e keni parasysh atë filtrin e TikTokut, buzët me shumë xixa, edhe ky e ka atë efektin kur i lëm buzët deri në diell, për shembull ose nga blici i telefonit, të duken buzët që i ke me super xixa, edhe kjo më pëlqen, por që nuk është se ndonjë gjë kush e di se çfarë. Edhe nuk është se jam shumë e kënaqur, nuk është se do e blej sërish, por meqense e bleva, do e aplikoj derisa të mbaroj. Tani po aplikoj vetëm pak lapsin. Kjo është edhe ngjyra e lapsit, edhe më pëlqen, kombinojnë shumë mirë të dyja bashkë, por që nuk është se ka ndonjë koziate shumë të madhe, si që do dëshiroja unë për shumë gjithë ditën në punë me këtë, jo. Me kaq do e lë, nuk është se do lyhem më, si që thash, edhe tani do ikim se po më pret Niko. Të Zara, ishim dhe të një dyqan tjetër pak me i vogël. Tani do shkojmë të qendra tregtare, të The Point, por që nuk është sër shumë largë, 5 minuta, pak a shumë në këmbë. Niko, në kam këmbë brapa, ku je? Yeah.
Është shumë vapë, unë sikur po më merit akoma më shumë zëri, nuk e di edhe sikur s'kam shumë fuqi. Por që për shopping e që i fuqi. Sa? Thash, po më merit fryma edhe sërë se kam shumë fuqi, po për shopping po e gjej fuqin e për shkojmë. Si me ndëmë? Për shopping e gjej? Kishte bërë ullje më shumë se herën e kaluar, nuk është e bleva shumë shumë gjerë, por që bleva disa. Por dhe e të regoj kur të ikin në shtëpi. Erdhëm, kjo është qendra tregtare. Nuk është se duket shumë si qendër tregtare. Do kalojmë këtu. Ndërkohë jemi ende nga ana tjetër, po kalojmë këtu. Këtu të kalojmë nga ana tjetër. Kalojmë rrugën tani. Erdhëm. Po provon të Niko një falçapka tek Tomi dhe ishën super të bukura. Në fakt më pëlqyen mua. Edhe për i thosha provoj, po në fakt ishin numër i vogël, 40 edhe 45. Nuk ishte numra të tjerë dhe po na vite shumë mirë. Kishim bërë edhe goxha ulje. Tani duhet gjendë një vend për të ngrënë diçka edhe pastaj të fillojmë sërish me të kërkuar nëpër dyqane, do marrim energji. Se ka dhe muzikë në fond. Me provën të Bershka. Mbaruam njerëz, dolëm dhe nga qendra tregtare, po më ka zënë një kok. Edhe në fakt kisha qejf që të rria të shikoja akoma për ndonjë gjë. Po problemi është që as nuk kemi ngrënë edhe ora po shkon gati 3. Edhe të ham ndonjë gjë. Edhe fatkeqësisht te kjo qendra tregtare nuk kishte ndonjë McDonald's ose Burger King diçka e tillë. Kishte disa gjëra të tjera që mund të haje, po nuk është se na pëlqyer shumë, kështu që dolëm nga qendra tregtare, do ikim të ham ose te Meku ose te Burger Kingu dhe pastaj do kthehemi më këtu apo jo. Jo. Niko është mërzitur, është lodhur. Nëse ndoshta ikim pak në plazh të relaksohemi atje. Okej. Okay. Dolëm. Kur shikoj këtë ditë në horizont e kuptoj që erdhëm tek rruga kryesore. Edhe diku këtu duhet të jetë edhe Meku. Po sot që ka shumë nxehtë, se kishte gati 3-4 ditë që ishte koha pak e freskët, nuk është se ishte shumë vapë, po sot po ndjen nxehtë, ç'a? Po, ti tamam, duhet të ikim edhe në plazh pastaj. Nuk është se kemi shumë kohë, se ora po vete 3-4, kështu që të nxitojmë mirë. Unë gjithmonë në mëngjes Nikos, nuk e di nëse ju e bëni këtë. Unë për shembull zgjuam sot dhe ishte ora 9 e gjys po shkonte, e i thash, "Do çojemi tani se ora është 11." E bëj gjithmonë këtë, ja çoj 2 orë para, se po të them që është ora 9, do e marri shumë shtruar, kurse kur i them që ka shkuar ora pak vonë, ngrihet kështu me shpejtësinë e erës. Apo jo. Mirë ta bëj. Se ndryshe do flirë qëmë gjithë ditë. Më në fund orari për të ngrënë, po ka shumë zhurëm, ka shumë njerëz. Kemi ardhur te McDonald's. Erdhi porosia. Çka ke marrë? Kush është e jotja? Kjo po tjetra. Kjo është Kentucky Chicken. Nuk e di si është, po shoh. Po kjo çfarë është? Kjo besë do jetë e imja. Kjo nga me salat me rrugë për lamë njështë. Ja të nëzita patatë. Mamun këtë bërë
dhe u përplas. Po ne erdhëm me shpirt, është rruga që ikim gjithmonë për shtëpi. A kalove atje ku duhet? Po. A që deshta për plase. Po. Shumë. Nice. Çu po ju thoja un, sa i hati këto fast foodet, si KFC-ja apo Burger King-u, që më the hera e fundit, nuk do ha më. Te përveç faktit që më fryhet shumë barku, edhe nuk janë as shumë të shëndetshme, por që për shpejtësi, nuk kishim ku mund të hanim diçka tjetër, edhe tani po ikim në shtëpi, edhe pas e do ikim në plazh, por do të tregoj edhe normalisht çfarë blejmë sot, nuk është se kemi bler shumë gjëra, por blejmë më shumë se radhën e kaluar dhe harxojmë më pak lekë. Po, kishte më shumë ulje këtë radhë. Po. Erdhëm në shtëpi njerëz, edhe këto janë blerjet. Nuk është se kemi bler shumë, siç u thash. Nuk është se abuzuam me blerjet, se mund të kishim bler akoma dhe më shumë, kishte gjëra që ti mund t'i vishe për të dalë me raste ose dhe për në përditshmëri, por për mos të abuzuar, morëm disa gjëra kryesore që mund të na duhen për përditshmëri dhe janë këto, si që thash. Do filloj me qesin e parë që është nga Zara. E në do kërkoja pak ndjesë, se unë kam edhe në qesin dhe janë këshu rëmuj dhe mund të jenë rëdosur. Nuk ishim qëtu që në fillim. E para është kjo bluzja, pak si crop top, nuk është tamam crop top, po as shumë e gjatë. Mua më pëlqen shumë, sidomos ngjyrat, nuk e di pse jam dashuruar me këto ngjyrat kohët e fundit, edhe sa më shumë ngjyra të çelin edhe në fytyrë. Kjo ishte me ulje, nuk e di sa ka qenë përpara, por unë e mora me 7,95 €, pra gati 8 euro. Kjo. Edhe ngjyra më pëlqen mersi shumë, siç e thash. Kjo është pothuajse e njëjtë, është kjo ngjyra roz shumë e bukur. Vetëm se kjo janë të dyja masa S, mos gaboj. Po, janë të dyja masa S, edhe kjo roz arrin pak më oversize, nuk e di pse. Kjo jeshile arrin pak më e ngushtë, por që të dyja janë shumë bukura dhe ngjyrat i kanë shumë bukura. Gjithashtu materiali është i njëjtë. Ju harova t'ju them, po kjo s'ka etiketën. Gjithashtu mora edhe këtë bluzën, edhe kjo ngjyra e kësaj më pëlqen shumë, por është me krahat të gjata, edhe ka këtë detajin këtu afër te barku, është si një fjongo, jo fjongo, si gëshet, është kështu si i përdredhur, edhe shumë e bukur. Tani shumë bab edhe unë përtoj t'i provoj, të bëjmë i djerës, është masa sërë, dhe nga 13 euro, është bërë me 7 euro. Gjithashtu i mora edhe Nikos një bluzë tjetër, pak a shumë si ajo që i mora radhën e parë, por kjo duket pak fare më e holl, edhe kjo ngjyra më pëlqen mersisht shumë. Dhe ishte bërë me ofertë. Kjo ishte 13 euro. Më pëlqen ta vesh edhe unë. Duket shumë oversize. Kjo bluzja roz, nuk e di pse, por kjo bluzja roz me krahat shkurtra që s'po gjej etiketën, ka qenë 7,95, pra ka qenë 8 euro. Por që s'ka problem. Tani, te Zara, kjo është fatura që harxuam tek Zara, edhe kanë kushtuar 35,99 €, pra 36 € në total vetëm tek Zara. Tani tek Bershka, këtu mora një palë pantallona të shkurtra, janë këto. Iku fatura. Janë këto. Edhe këtu janë nga mbrapa. Në fakt provova te Zara një palë pantallona të bardha të shkurtra që më pëlqyen shumë. Ishin 38, por më rinë shumë të gjëra, shumë të mëdha për te barku. Nuk e di pse, kurse këto tek Bershka janë 38 edhe më rinë mirë. Sepse janë të gomuara, nuk e di, nuk është se i kam këto masat fikse unë asnjëherë. Tani, kjo ishte edhe kjo normalisht ishte me ofertë dhe i mora 18 euro. Edhe rinjë shumë mirë veshur. Tjetër të Bershka, mora edhe këtë fustanin që është shumë i thjesht, i zi, edhe i ngusht pas trupit, që është pothuajse deri largjuri, paka shumë, edhe është elastik, i gomuar,
Por tani në verë është shumë mirë, edhe në punë mund ta vesh në këtë, se nuk është i shkurtër. Edhe ky ishte me ofertë 13 euro. Edhe kjo është masa M. Te Bershka ka kushtuar këto 31 euro e 13 cent. Dy gjërat e Bershka, pa ka shumë njësoj me 4 gjërat e Zara. Dhe çesia e fundit është kjo te Muri. Muri është një dyqan këtu në Malë, që ka gjëra super super të lira. Besoj edhe kur nuk ka skonto, gjërat aty janë shumë të lira. Edhe unë ka marrë shumë pak gjëra. Doj, ka marrë një kokë të ripin, një për që në shumë kjo pjesa e tokas, nuk e disë quhet fix. Kjo pjesa këtu për para. Edhe... Së përse qëmim kjo? Gjithashtu edhe një portofol të thjesht të zi, sepse i ishte vjetëruar pak ai që kishte edhe do të të ndronte. Kështu është. Dhe fundit fare, mora unë këto. Ishin sandale. Në fakt nuk është se doja ti merja, po Niko po më thoshte meri për përdita, në fakt mirë bëra që i mora se mund t'i ndroj, mund t'i vesh për në përditshmëri. Edhe ishin këto kështu, të thjeshta, numri 37. Materiali nuk është thjesht ndonjë gjë super super cilësor, por që mirë, disa herë do t'i vesh. Këto ishin bërë me ofertë 10 euro 95 cent. Edhe këtu te mua kemi harxuar 23 euro e 85 cent. Portofoli ka kushtuar 4,95, pra 5 euro, edhe ripi pantallonave 7,95, pra 8 euro. Këto ishin gjitha gjërat që bë. Bo. Hi pa. This is my daughter Alex. Alex, this is Bo. Hi, nice to meet you.